ndërtuar sot me rrugë, qytete dhe fshatra të përmbytura, ndërprerje të energjisë elektrike dhe panik. Në bashkitë Fierë, Elbasan, Durrës, Vlorë, Tropoj, Patos, Mallakastër dhe Roskovec janë raportuar blokime rrugës, shkëputjet energjisë, blokime të zonave rurale. Asnjë prej kryebashkiakëve socialist të këtyre qyteteve apo zonave nuk janë dukur, nuk kanë reaguar, nuk kanë propozuar rrugëzgjidhje dhe asqetësuar banorët. Me sa duket, vazhdojnë pushimet e fundjavës me familjet e tyre që i kanë të sigurta, ndryshe nga banorët që qeverisan. Ndërkohë, shefi politik i tyre, Edi Rama, bën propagandën 3 orë në ekran dhe nuk jep asnjë llogari për milionat e shpenzuara në infrastrukturë. Pamja e përmbytjeve dhe e zonave të tëra pa energji elektrike dëshmojnë një gjë të thjeshtë. Fondet e lëvruara për të bërë punë publike janë vjedhur. Miti i REM i rilindjes urbane me investime 360 milion euro zbulon çdo herë më shumë fasadën që ndryshon pamjen, por jo gjendjen e qyteteve dhe fshatrave tona. Siç dëshmon se ndonjë punë është bërë duke i uniformizuar qendrat e qyteteve nga jugu në veri, por më shumë është vjedhur, duke mbushur xhepat e zyrtarëve të rilindjes në të katër anët e Shqipërisë. Shihni për shembull një nga mburrjet e bujshme të kryeministrit, pedonalen e Lushnjës, të përmbytur nga shiu dhe të kthyer në kanal kullues për qytetin. Këto dëme dhe ky panik që përsëritet vijnë nga keq menaxhimi i pushtetit vendor dhe qendror. Ato shkarkojnë mbi qytetarët barrën e rënd të taksidarëve që të vjetën e marrin, por punë publike nuk bëjnë. Partia Demokratike do të ndjek në çdo qark, çdo problematik të banorëve të cilët dëmtohen si pasojë e indiferencës së qeverisë dhe bashkive të tyre. I bëjmë thirrje Edi Ramës të lërë logjet në Facebook dhe të shosë Shqipërinë nën ujë, pa dritë, me vetëm një rrëkeshi. Kryebashkiakët nuk janë më shumë se sekretarë të parë partie, të emëruar, jo të zgjedhur. U bëm thirrje banorëve të këtyre bashkive të mbajnë shënim nga dishmërinë e tyre, sa herë paniku dhe rreziku u kanë trokitur tek dera. Faleminderit. Do qëmë këtë deklarat nga Partia Demokratike, ndërsa tani do të ndishni Erisa Xhixhon nga Partia e Lirisë në deklarat për median.